në ndishtni në kanalin të onë YouTube duke bërë subscribe. Gruaja lindë në avion, i habit të gjithë, nuk e dia i që isha është dhënë. Një grua nga juta, shë ka lindur papritur fëmijën e staj në avionin që po fluturon dhe bashk me qindra pasajjer të tjerë. Lavinja munga po odhëton të për në Hawaii me familjen e saj, kër i fëlluan dhimbjetë, Historia e saj u bë virale pasi një pasagjere, Julia Hansen, njoftoi lajmin në TikTok, duke thënë se një forshnjë sapo lindi në atë avion. Pamjet më pas tregojnë pasagjerët në bortin e fluturimit Delta, duke duar të rëkitur dhe duke uruar gruan për lindjen e saj të pabesueshme në ajër. Më vonë një antar ekupajit, e kuipazhit dëgjohet tek sa u kërkonu dhotarve të qëndrojnë të ulur. Pasagjeria e cila i njoftoi të gjithë tregoi gjithashtu Për ata që pyesnin se si gruaja ishte në gjendje të fluturonte në muajin e nënt, unë ula pranë bashkëshortit të saj në avion dhe ai tha që ata nuk e dinin fare që ajo ishte shtatzën. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.